për periudhën 16 dhjetor, 18 dhjetor 2022, KESH ka vendosur të shesë energjin me 115 euro megawatt në orë, ndërkohë që në bursë, çmimi i tregtuar është 318 euro megawatt në orë dhe 325 euro megawatt në orë. Pra praktikisht, energjia elektrike po shitet nga KESH 2.7 herë më lirë se tregu, KESH ka vendosur gjithashtu që edhe për datat 19 dhjetor 2022 deri në 23 dhjetor 2022 të shesë energjinë elektrike me çmim 167 euro megawatt në orë, kur çmimi i tregut pritet jetë 2.5 herë më shtrenjt se sa e shet sot KESH. Në kushtet kur 67% e popullsisë jeton me të ardhurat më pak ose deri në 5.5 dollar në ditë, i bëjmë thirrje qeverisë të ndaloj urgjentisht shitjen e energjisë elektrike nën Kosto, këtë pasuri të përbashkët publike, si dhe të rishikoj urgjentisht politikat e subvencionimit për energjin për kategoritë më në nevojë, veçanërisht për familjet me ndihmë ekonomike dhe për pensionistët, të cilve qeveria u ka trefishuar edhe çmimin e lëndëve drusore për ngrohje.